Del në shitje arma inteligjente, shkrep vetëm në duart e pronarit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Pronësia e armëve ka qenë dhe vazhdon të jetë një temë debati në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga grupe të ndryshme. Një pjesë mendon se kjo ka të bëjë me lirinë personale, e një pjesë tjetër besojnë se numri I rasteve tragjike mund të bie nëse reduktohet përdorimi I tyre, raporton Reuters. Biofire Tech me bazë në Colorado ka krijuar zhvillimin më të fundit në armët e personalizuara që mund të gjuhen vetëm nga përdoruesit e verifikuar. Kjo armë inteligjente është mundësuar nga teknologjia e njohjes së fytyrës, opsioni I njëjtë si për telefona. Arma mund të përdoret vetëm nga pronari I saj, deri në 5 persona, duke I përfshirë anëtarë të familjes, të cilët mund të regjistrohen për të përdorur biometriken. Secili prej këtyre modeleve lejon personalizim, siç është zgjedhja e ngjyrës apo konfigurimi I armës për majtak. Çmimi I modelit bazë është $1500 dhe janë dy versione më të shtrenjta dhe kushtojnë $1900 apo edhe $2500. Një armë e tillë është shfaqur në tregun amerikan javën që po lëm pas dhe siç thuhet nga kompania, një model është I shitur dhe dërgesat do të fillojnë në fund të këtij viti.